Sunt Nalani, legende folclorit shqiptar. Ali Ramadan Kahnisi nga Drenovci Malisheves. Ishte ikona e folklorit shqiptar. Më thejme, bërë familje zhërën bërë kjo shqiptar. Këtu përshani vlau, Paris Kahnisi e kjo rapsod bashkë me Paris Kahnisi e Ali Kahnisi. Nu, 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 nu
Gjëmon të ndëruar kush ka avdes dhe dëshiron me i namaz gjenazës, ne vetëm jemi të pregatit për me falë namazën e gjenazës. Andaj edhe ju kësha lutur që ke pjesës në të lirani pak vend, që të bëhen safat për falën e namazit gjenazës. Qëllë, a ushtë të të në ke ardhë, kemi ndjerën me dollë me falë në mozën e gjenazës. Në dhe herë ju falenderojmë se cilit për juve duke u nisur dhe prej personalitete ndryshme që së mpin numërojmë me ama. Gjithashtu dhe hoxalartën në krye me kryetari këshillit bërësi Slavën Marisheves, gjithë hoxalartë që kanë marrë pjesë zoti ish për bleft këtë dhimbjet familjes Krasniqi. Andaj veç po a fillojmë i falen e namazit gjenazës dhe kësha kërku një hoqë që të vjeta të rëgënijet. Dëgjoni se mua njerëz të thua audhu billahi min ash shaitani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim, vendosa me falë namazin e kësaj gjenaze, namazin për Zotin, salavatin mbi pejgamberin alayhis salam, dhe anë përkasëm mbi këtë vdekur burru ktheva pe kibla e judisa imamit. Së arë që imami thëtë Allahu Akbar edhe ju në vete përdojnë shprejnë Allahu Akbar, këndojnë subhani, kënduke e shtuar për fjallës e fundit vë gjellë e thanuke. Pasaj thëjmë prap Allahu Akbar, këndojnë Allahume sali, Allahume barik, pasaj prapë thëjmë Allahu Akbar, këndojmë doan për kase për gjenazë, kush edhin, kush se din elhamen, ose ndë një doa, dhe në të katër të thëjmë Allahu Akbar, japim selam, djadhe në të muaj, gjithherë duke për cilur imamin dhe duke thënë vete Allahu Akbar. Kërkoj me mboj qëtësi, zuj se këta këna dorë, kam posë e mboj qëtësi, dhe në mboj qëtësi. Se të në të më vëzhur më rëpër. Në më rinë që kërkoj qëtësi. Po më rinë. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله لله تعالى الفاتحة الله ينصر Madan Krasniqit, të ndëruar bashkëshatar, meq, shok, rapsod dhe të gjithë ju që jeni prezent. Sot, me pikëllim të thell, morëm lajmin e hidhur të ndarjes nga jeta të ikonës së folklorit kombëtar Ale Ramadan Krasniqit. Me këtë rast, për kontributin, jetën dhe vefrën e të madhit Ali Krasniqi, juftojmë për një minutë në dërim.
Lavdi. Të ndëruar të pranishëm, për jetën dhe veprën e rapsodit Ali Krasnici, në emër të fshatit Drenës, fjallën do të merë drejtori e shkollës fillore Bajram Curri, Daud Morina. E ndëruara familja e rapsodit të këngës folklorike burimore shqiptare Ali Ramadan Krasnici. Të ndëruara familje të dëshmorëve të kombit, invalid dhe veteran të ushtrisë sirimtare të Kosovës, të ndëruar apsat, shok të pasis ali, të ndëruar hoxalar, të ndëruar shok, miq e dashamir. Sot, më 22.12.2022, morëm lajmin e dhimshëm të ndarët nga jeta të rapsodit Ali Ramadan Krasnici. Rapsodi i njohur i këngës folklorike burimore shqiptare, Ali Ramadan Krasnici lindi më 13.7.1939 në fshatin Drenoc, komuna Manisheves. Lindi e urrit në një familje që tradit e kishin këngën e folklorit burimor shqiptar. Në moshën 12 vjeçare filloj të këndoj në përodat shqiptare bashk me babajnë ti e me vonë këndoj me duetin legendar Salih e Feriz Krasnici. Basa Ali ishte vëllai i rapsodit Feriz Krasnici. Basa Ali këndoj me shumë rapsod të trejove shqiptare, këndoj në Llafush, këndoj në Drenic, këndoj në Dubagjin, këndoj në Llap, këndoj në Shqipri, e kudoj e honte kënga burimore shqiptare. Mori pjesë në shumë festivale kombëtare e ndërkombëtare, ku në festivalin ndërkombëtar në Zagreb zuri vendin e parë. Traditën e këngës e trashëguan nga të parët e ti, e vazhdoj Ali Ramadani bashk me të bit Bajramin, Hazirin dhe Menipin Adriatikun. Rapsat të ndëruar, nuk po ju përmendi të gjithë me emër, por të adini një gjë, basa Ali të gjithë ju ka pas në zemër. Basa Ali Ramadani ishte një rapsat të cilit i kishte hi e sharkia, primi e qiftelia, instrumentet të cilat i ekzekutonte me mjeshtri të rallë, mbante me krenari çdo instrument. Sa mirë i rinte plisi i bardhë si bora, vesha kombëtare shqiptare. Ky plisi i bardhë është simbol i shqiptarëve, thoshte Basali. Këtë plis duhet ta mbajmë ne shqiptarët. Sa mirë i rinin tirqit, shoka i qamadani me qistek. Ty Kosovë, lartë të nizani, ato dhimt Ali Ramadani. Vargje të cilat sot më buruan nga zemra. Ai u këndoj trimave të ushtrisë sirimtare të Kosovës, këndoj këngë patriotike, këngë legjendare për Muin e Halilin, këngë arshikie, këngë gurbeti. Kudo që këndonte, krijonte atmosferë festive. Familjarë të ndëruar të Basës Ali, ju rapsodë të ndëruar, shok, miq e dashamir, sot kemi dhimbje, por jemi krenar që i takuam epokës së Basës Ali. Lavdi e nderim jetës e veprimtarisë folklorike burimore shqiptare të rapsodit Ali Ramadan Krasnici. Kënga e juaj do të dëgjohet brez pas brezi. Lam të mirë rapsod. Ali Krasnici i ka takuar plejadës e artistëve të mëdhej të folklorit burimor shqiptar si Saleh Feriz Krasnici dhe rapsodve të tjerë të cilët i kanë begatuar vlerat tona kombëtare. Për këto vlera sot flasin veprat e tyre, flasin rapsod, muzikolog, etnomuzikolog, artist e shkrimtar e shumë njës të tjerë të folklorit kombëtar. Një fjallë rasti do të dëgjojmë nga Gjemail Berisha, rapsod i njohur nga Gjilani. Okay.
Për një fjallë rosti, fjallën do të merë profesor doktor Mohamed Rukici. Mehmet Rukici, më falë. I kërkojmë falje për këtë ndryshim. E nderuara familje, e ngushtë dhe e gjerë, tani Krasniqit, sot po e përcjellim flakadanin, rapsodin, këngëtarin dhe krijuesin e shquarët e kësaj treve, Ali Krasniqin. Të nderuar miq, shok e dashamirë, të gjithë prej nesh kanë dëshirë të flasin nga dy se tri fjalë për Aliun. Ali Krasniqi i takon plejadës më të lavdishme dhe më të shkërqyshme të këngëtarve, jo vetëm të kësaj treve, por edhe të trevave mbarë shqiptare. Ishte njëri i popullit, si zakonisht njëri i popullit, këndon për popull, pajton për popull, udhton për popull, lufton për popull edhe më në fund, shprehe dhe gatishmërinë që në rast nevoje të japë dhe shpirtin për atë dhe. Konga për Aliun ishte armë e sigurt, ishte armë mbi të gjitha armët për t'i përballuar armikut shekullor. Aliu ishte gjeniu i kohës së tij, ishte personaliteti i rrallë i gjeneratës së Salih Eferis Krasniqit. I takonte gjeneratës së Llapushës me dhe primtarinë ti në përgjësi e me rapsodi në veçanti. Jetoj, bashkjetoj, këndoj, edhe me rapsat shquar të kësajone. Përveç Salih Eferis Krasniqit, që ishin motivi ti dhe i mbarë atyre që jo këshë një emrat, kënduan me te. Bajram Boja e Muhammed Bashota, Homez Roda dhe Dem Gashi, Is Lapseva e Homz Lapseva, Ali Krasniqi dhe Is Lapseva për një kohë të gjatë kanë këndu bashkë edhe jenë qujtë nga njerëzit dueti i dytë mas Sali Eferis Krasniqit ka qenë Ali Krasniqi dhe Is Lapseva. Këndaj e njofti dhe e vlerësaj lartë këngëtarin më të madhë të këngëve kreshnike Sef Mleçanin, për dhe të bitë e ti i merin Osmanin Ibrahimin edhe beqen në veçanti dëshmur i kumbit. Asë gjë nuk i lanë mongut babes e ti Sali Bajramit, në vërtet Bajram Sadikut edhe Ali Pacit. Ishte njohës i shmuar i shpirtit e popullit e vetë. Për çdo këngë që ka kënduar
së paku të dhe një resht, ja ka dhonë një fjalim për çka po kënën dhe për kënë po kënën. Në fundë, personalitetin e Ali Krasniqit, e Stolisin, virtytet më të larta njerëzore e kombëtare. Deri në frymën e fundit, atë dhëtar kishte kaluar kohën deri në ditën e mëshume. Nëse vjen shprehje pavdekësia, Ali Krasniqi mbetet i pavdekshëm. Ali i dashtun, tralla janë ato përcjellje që ju kanë bënë këti njerëzve që kanë shumë këti populli si kur ty. Unë një fjallë të veçantë, një urim të veçantë, e kom për hoxhallartë, e kësaj treve, po dhe të trevave tjera që morin pjesë këtu, në këtë solemnitet. Shumë ju falëndroj, sepse këtë traditë e ju në kam betë, prandaj dhe duhet të mbajmë. Ali i dashtun, asa jemi të mërzitur, asa jemi të pikluar, qas jemi krenar që të patëm, qas jemi krenar me veprën tone. E vepra jote është konga popullore, e konga popullore është shpirti i popullit. Ali i dashtun, lavdit të qoftë, i lehtë të qoftë, atë dheu i tokës tonë non, i tokës shqiptare, i tokës i lirë o dardane. I lehtë të qoftë dheu i kësaj toke. Me lehtësi të gjithë dhe t'i përbalojmë vështirësit që po i kemi e përna duken edhe sëtë. Lavdi, lavdi, edhe lavdi Ali Krasniqit. Faleminderit profesor doktor. Në fjalë rasti të shkurtër për të dëgjuar nga Xhemail Berisha, rapsodi i njohur nga Xhilon. Faleminderit. Faleminderit për mundësinë. Në emër të gjithë rapsodëve, sidomos të Amarovës, familjes së shpreh ngushëllime dhe një shoku të Brezhev Kradokut. Me folë për Basen Ali duhet shumë, por unë kam thur disa vargje që ta përmbledhmi paka shumë veprën e ti. Po ku je më i konga Shqipe, që nga sët vete e time, më i sharki, a mje mërzit, mjeshtri i jonë, sot ka ikë. Sot janë zbe, oda tona, Ali Krasniqit, si ndijet fjale. Ullë kom kryq me qehlibar, hije i kishte kongë dhe fjallë, hije i kishin kongë dhe fjallë. Me meselë dhe mahi, kongë komptare, plot histori, e jeshoj ke gjdo konak, si dukati 24 karat. Në gjdo trev, në gjdo nahi, kongë ati gjithmonë ndi. Ishin veprat si e osa o kukës, kongë të tri, kushtrim i luftës. Kongë urbeti që rjedhshin lëtë, i shmalë ke zemrat për jetë e mëtë, shumë e lifa të arshikijës si yllë i shqiptarisë. Në Drenovës, prap lullëzojnë pipi, lullë kongës, lullë fisit, me legendat, me rojnë si lisi, jetën konga e Ali Krasniqit. Faleminderit për rastin, faleminderit për kontributin që dha në jetën e ti për kongën, për folklorin dhe për historinë e kongëve. Respekt dhe lavdi. Bacali ishte një këngëtar që edhe fjala i pëshon të shumë. Në dasma, në morte, ndeja e hengje, fjala ati dhe gjojë shumë. Shpesh herë të pranishmit i knashte me batuda dhe komente të cilat dhe gjoshin me vëmendje nga të pranishmit. Për një fjallë rasit do të ftoj edhe Enver Muluka nga Lombardi dhe Qarnit që do të në flasë. I
Ju faleminderit që më dhatë rastin. Unë këtë mas e përshëndes Zoti ju lashnosh gjithve. Na ka ik një këngëtar, unë me thonë një shkollë folklorit ka ik. Edhe lavdi i qoftë këtij burri, do të shkojmë gjatë. Zoti ju lashnosh gjithve për ta, Zoti na lashnosh gjithve. Dhe gjithë rapsotve ju shprej ngushëllime. Shë besim dhe ty se e ki dashur shumë, Zoti ju lashnosh. Kemi pas ne atë gjatë në të. Zoti ju lashnosh. Një mërnjohje për familjen, do të ja jap edhe Fehmin Nishefci, një këntar veprimtar. Përshëndetit për të gjithë, ju ngushëllej të gjithëve, në veçantije dhe familjen. Inderuar, këte do të rezoni ju, se unë nuk e shof, e po e kuptoj, por nëse ke mundësi me lecu namet shoqatës. Shoqata për hulumtimin dhe ruetjen e trashëgimisë kulturore, kombëtare, shqiptare. Iku nga jeta për në amshim kolosi i folklorit Ali Krasniqi, i cili këndoi këngën folklorike më shumë se 70 vite. Ishte i respektuar, por edhe i dashur për të gjithë adhuruesit e këngës tuaj. Do të jesh i paharruar deri sot të ekzistoj edhe kënga folklorike shqiptare, përjetësisht mirënjohës për kontributin tuaj. Kryetari i shoqatës Fehmi Rom Nushefci, data 22/12/2022. Faleminderit, faleminderit që djali i Bosari ja dhuron. Faleminderit sa bëni. Urime edhe mirë për kujtim. Sot në lajme media dhe individ të tjerë dëgjoheshin fjalët se ka vdek Ali Krasniqi. Po, është e vërtet se Ali Krasniqi është ndarë fizikisht nga ne. Por ai nuk ka vdek. Vepra, kënga e tij nuk do të vdes kur. Ajo do të jetoj gjatë për jetë e mot dhe do të mbetet inspirim për gjeneratat e reja që do të vinë pas. Në emër të familjes e Ali Krasniqit, fjalën falënderuese për pjesëmarrje do ta merr aktori dhe familjari i familjes Krasniqi, Ismet Krasniqi. Përshëndetje për gjithë ju të pranishmit. Jemi të busët në një rast më të veçantë se herave tjera që je kem qenë zbashku. Jemi të buktu që të përcjellim rapsodin Ali Krasniqi për jetën e pasosur. Rapsodi Ali Krasniqi i shkeli gjitha odat shqiptare, ku të qohë që ka shqiptar, që nga mosha 8 vjeqare dhe 12 vjeqare me sharkin e tindor. Por në anën tjetër, është rapsodi malë, sepse ishte trekonshi i duetit legjendar Salih Efendis Krasniqi dhe pjesë pandare tyre. Keni artë gjithë ju me na shprej në gushlime. Njëtën gje bojmë dhe ne, sepse Ali Krasniqi ka qenë i kombit dhe ju vetëm i familjes dhe ju vetëm i shokve ti, po i të gjithë popullit, prandej në gushlime dhe gjithë juve. Dëshërojmë që në familjet e juja të juvim në gëzime, ndërsa Ali Krasniqin e përcjellim në njërën më të nditeshme duke e përkujtuar gjithmonë dhe më ju thotë vërtetën për njerëzit të mëdhaj, si që është Ali Krasniqi, vdekja përfundon këtu shpirtërore, dërsto gjallëria e krimtarisë ti fillon bashkë nga këtu, se nga sot e njohëm edhe ma shumë se që kemi njohët deri dje. Ju faleminderit gjithë dhe në gëzime ja u këtheshim. Në kanë arritur telegrame të ndryshme nga treva të ndryshme shqiptore, por në pamundësi që të gjitha t'i lexojmë dhe t'i morëm kohë më shumë, po e përmendin një nga Karadoku i Prishtinës, ngushëllon Rex Karadoku dhe nga trevat e tjera. Tani ju falenderojmë për pjesëmarrjen, ne do të vazhdojmë me ceremoninë e vorrimit. Ma
Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون
مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Zoti i madhnushëm dhe i mëshirshëm krijuesi i gjithë botën, u burim dhe mbajtës i jetës, Zoti të gjithë atyne që dijen e që nuk dijen e atyne që merren e që nuk merren me men, pas lavdi dhe të qofshin fare. Amen. Të të buam në dritën e së vërtetës sa mëshuashme të Kur'anit të cina drejtohen njerëz e mëhan të profetit të ndë mra Muhammedit alayhi salatu wa salam, të ngujsohen për të shprehim dëshirën të ndë dhe për të lutim. O, Zoti gjithë mbashëm e gjithë fuqishëm, pa në të dënjë për mëshirën të ndë të pa matur dhe këtë Kur'ani kërim në za për punë të mjë. Në ndimo, Zoti gjithë fuqishëm që të jemi ashtu gjithë të me qenë gjithë muslimani vërtit, të besushëm, të mëshirëshëm, të vërtëshëm, të arsimum dhe të vyshëm. Le të mërëtnoj në mesnesh barazia dhe vlazrimi ashtu si kur që ke thonë dhe ke urnu e ti. Ruina, Zot, prej të keqës sonë dhe të keqës e të tjerve, prej dyftyrshi dhe veprave të kësia të njerëzve dyftyrsh. O, Zot, i gjithë fuqishëm, sa shumë të mira tua në këgzue, ndihmonë që me të mira tua të shërbehemi ashtu si kur që dëshiron ti. Zemra tonë në të rahin me ndërë, sy tonë në të shëgjojnë hapta zë me ndërë, fjallet tonë në të jenë të qarta, të vërteta dhe të drejta. O, Zoti yni të lutimi që të nëndihmosh, dhe mos leo që në peshen në ngushllaqeve, mos të bim në mekate, në të mira, mos arrojmë në ty. O, Zoti gjithë fuqishëm në ndihmo që fëmije të antiqesim në rrugë të mbarë, dhe të edukojmë si pasë vërtetave islame, sepse për atë jemi përgjegjës për ta, Zot, mos leo të truprojmë për ta dhe mos leo të truprojmë për ne. O, Zoti gjithë mëshirëshëm në mëshirë neve, babalarët dhe nëna tona, vlezrit dhe motra tona, fëmije të antë dhe mesin dhe nësit tonë. O, Zoti, gjithë po të lutemi në aprana dhe këtë Kurani Kerim, dhe se vabin nga këtë Kurani Kerim, dhëroja pranarit të këti varrit që e varrëse me këtë vend. Na falë, o, Zot, dhe lutje sone për gjithë me mëshirën tane, më të madhe, amin, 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 subhana rabbi, ke rabbi lizët jamma jesifun, wa selamu lalel mursalin, wa alhamdulillahi rabbi l'alamin, al-Fatiha. Allah është problem zhjellën për pjesmarje dhe njëherë t'jo informojmë që Japonia është nesër mas nesëri edhe të djelën. Dhe mund 3 det ka të pone për bacinalit. Zoti është problem se cilët lusim Allah dhe lëshanu që të kthejnë në mirë në shpijat të jurë. Yo.
Gracias.
You know, right?